Bashkinë e Lushnjës. Së fundmi, bashkia ka marrë disa hapa për ta zhvilluar edhe më tej pritjen e turistëve. Janë vendosur tabelat me fushë kafe dhe me ngjyrë të bardhë në hyrje të qytetit, ku janë saktësuar drejtimi i vendodhjes së monumenteve. Lushnja ka 9 monumente kulturore dhe 5 monumente natyrore tashmë të njohura dhe të publikuara. Gjithashtu bashkia ka ngritur edhe një faqe enkas, që quhet Lushnja Explore. Informacioni vjen edhe në gjuhën angleze. Gjithashtu aty vendosen edhe pamje filmike, ka dhe regjistrime audio, shqip, anglisht, ku jepen të dhëna për zonën e Lushnjës. Pra jo vetëm monumentet kulturore, por dhe ato natyrore, ecjet të gjata në natyrë, por edhe siç janë pjesa e ujëmbledhësve, sepse edhe ato ruajnë diçka interesante. Aty kemi edhe informacion për vëzhgimin e zogjve. Gjithashtu janë vendosur dhe monumentet më të spikatura, të cilat tashmë frekuentohen nga turistët. Ju jeni një nga njerëzit që shoqëroni grupe turistësh që vijnë vizitojnë qytetin e Lushnjës. Si shikon turizmin këtë vit? Turizmi ka shënuar rritje, nuk kemi vetëm ata turistë që rrinin për një orë, tani kemi edhe turistë që rrinë më tepër se një ditë. Pra këtu ata bëjnë qëndrimin edhe nga qyteti i Lushnjës bëjnë eksplorimin e pjesëve që janë pranë kësaj bashkie apo dhe jashtë kësaj bashkie. E kam fjalën për pyllin e Divjakës, për Apolloninë, për Beratin, por duke qëndruar në Lushnjë. Dhe do të thoja që turistët që kanë ardhur më së largti kanë qenë turistë filipinas, të cilët zgjodhen këtë bashki për të qëndruar 3 ditë. Të gjitha këto janë shumë të rëndësishme, pasi njoftimet dhe në të gjitha pjesëmarrjet nëpër konferenca që bashkia ka marrë pjesë, kanë dhënë rezultatet e duhura për zhvillimin e turizmit të qëndrueshëm, por dhe dinamik, domethënë duke u rritur shkallë pas shkalle. Kush janë vendet më pikante që vizitohen në sezon veror? Për bashkinë Lushnjë janë dy muzeumet dhe Manastiri i Ardenicës. E them me plot gojë, Manastiri i Ardenicës i kaloi 40.000 vizitorë dhe kjo tregon domethënë që është bërë tashmë një destinacion i cili edhe ndoshta s'ka nevojë fare as të reklamohet, pasi është futur në të gjitha guidat turistike, por do ishte mirë që ne këtë turizëm ta përqendrojmë edhe në pika të tjera të bashkisë, siç do ishte mirë për shembull zona e Thanës, që edhe ajo ofron një pamje piktoreske. Edhe aty kemi gjetje arkeologjike, kemi edhe vëzhgime zogj, ecje të gjata në natyrë. Pra, nëse do t'i ndërthurnin këto, ne kemi çfarë t'i tregojmë turistëve përveç këtyre monumente që janë shumë të njohura. A do të kishit ndonjë thirrje apo një mesazh të fortë për turizmin në qytetin e Lushnjës, ju si drejtues? Do t'i drejtohesha të gjithë aktorëve që merren me turizmin, por edhe privatit që brenda mundësive, sepse e kam dëgjuar shpesh herë nga të gjithë turistët që kanë ardhur, duhet jemi transparent, duke filluar që nga taksia dhe deri tek fjetja te hoteli. Çmimet duhet jenë të publikuara, pasi shpesh ndoshta nuk është përgjegjësia ime, por shumë turistë vijnë dhe thonë që nuk janë njoftuar më përpara për çmimet dhe për gjëra. Pa kjo ndikon si të themi tek një negativitet ndaj turistit. Pra duhet jemi më transparent, t'i tregojmë çmimet, t'i ofrojmë mundësi të tjera, t'i bëjmë dhe ulje aty ku është e mundur, nëse e lejon mundësia e vetë privatit. Pra të gjitha këto mjedisin duhet ta mbajnë sa më shumë pastër, sepse është pika e parë, është kontakti i parë. Pra gjitha këto duhet t'i shikojmë.